Zgjedhjet presidenciale amerikane duket se kanë përçarë jo vetëm vendin, por edhe vetë qytetarët. Vjedhja e tabelave të fushatës elektorale është një nga shenjat që e dëshmon një gjë të tillë. Kam vënë një tabelë që thotë: "Mjaft vodo tabelat tona, sepse është një krim." Ne kemi dy parti që urrejnë njëra tjetrën aq shumë sa nuk vënë asgjë përpara vetes së tyre. SBA-ja ka përjetuar një seri ngjarjesh, si protesta kundër dhunës së policëve dhe koronavirusit, të cilët e kanë përçarë edhe më shumë vendin. Mendoj se është diçka që ka ndodhur pak e nga pak. Të gjithë kemi një histori brenda nesh, dhe çdo palë është drejtuar kësaj historie. Manipulimi i zgjedhjeve ka luajtur një rol kryesor në përçarje. Qytetarët amerikanë besojnë se përçarja mbarkombëtare që ekziston është se ligjvënësit manipulojnë zgjedhjet në mënyrë që të vazhdojnë të qëndrojnë në pushtet. Njerëzit nuk garojnë njëri tjetrin, por me ata që qëndrojnë jashtë partisë së tyre. Nuk ekziston një gjë përbashkët, jeti që duhet të ngrejë zërin. Michigani është një prej 14 shteteve ku pushteti është i ndarë. Njëra parti kontrollon zyrën e guvernatorit, kurse tjetra kontrollon legjislaturën e shtetit. E njëjta gjë ndodhe dhe në shtete të tjera, ku qeverisja është e ndarë dhe secila parti lufton me tjetrën për të vendosur secila do të sundojë. Ky është edhe elementi që luan rolin kryesor në garën presidenciale mes Republikanit Donald Trump dhe Demokratit Joe Biden. Një ndarje e tillë mes karrigeve qeverisëse përçan edhe vetë votuesit, ku tashmë ata janë të vendosur të qëndrojnë nga njëra anë ose tjetra. Në këtë moment e ka shumë pak votues të pavendosur dhe një bashkim i mundshëm mes Biden dhe Trump nuk ekziston, kështu që ja ose me njërin ose me tjetrin. Do të duhet një person i veçantë që të arritë të bashkojë njerëzit, nuk e di nëse e kemi një gjë të tillë tani. Bashkëpunimi mes dy partive duket se është larg dhe si rrjedhoi Amerika e këtyre momenteve do të vazhdojë të jetë e përçarë. Dhuna ishte përpara zgjedhjeve dhe ka shumë gjasa të vazhdojë edhe më pas. Është friksuese të mendosh për këtë përçarje. Por vetëm rezultati i këtyre zgjedhjeve do të përcaktojë të ardhmen e vendit.